kupton, ashta nesër mas nesër ashta kam e pos një menem kitë ndryshe, po për momentin e kam qëtë menem për ta. Abdi që është lojtari mirë, se i shen njerëzit, i vrejnë, edhe që i ngacman, kështu, ngacman, po në mënyrë... Koni që të kanë për shemën si lojtarë këtu? Lojtarë? Blerën. Blerën të shme shumë e shumë si... Qetsusë. Vetë vetja, në ashtë ta. Që kjo është kësa nga më kryesore me qenë vetë vetja, në... Po në ashtë ta e shodhe të blerën që... E shodhe një tanë që për shumë bëmina me posë edhe në. Edhe më ka ma shumë kujdes. Mënohet më... Mës me dalë prej vetë vetës ma shumë kështo. Mënohet mës me shpërthy. Se përshkak se është prend, apo kuptan, kjo është shumë e rëndësishme, normal edhe përshkak karierës, se kjo tani jetë në është taj karo me paragjiku blerën, jo blerë o ka bo kështo, blerë o ka bo kështo, se edhe pra me kena diskutu, edhe në apin tjetër për shambull e ka dhe të qika vetë, apo kuptan se qika vetë, ta që i ka 13 vjetë, që i ka kuptan, ta që te nuk don, i shambull për prindirin tanë. Shambull i keq i qikës vetë, në kuptoj këto. Po nuk është vetëm qika, që ta familje që i ki, do mi janë zritë ftyrë, bërë që farblira ki. Ajo është pika e ti, ma i dopta, po këptan, jashtë të këtyne sa në tjere. Unë e shë blerandën si letarë të fortë. Blerandën? Blerandën e shë si letarë të fortë. Së tani. Që të këshyra Odri. Odri! Gjëllëman për e? Jo, ka qef në ditë për çka, në të në vejtë, është tonë. Adri, a vjeq, Adri, Adri. Vëq pak se ka në bisejtë. Jo, se ka problem, fal, se ka problem, se edhe në që... Lerandë si lojtarë të fortë. Lerandë si lojtarë të fortë. Ustaninë si Lerandë është lojtarë i fortë. Ashtë lojtarë, po loja ti nuk më pëlqenë. Lerandë është shumë direkt, shumë... Ashtë lojtarë, po loja ti nuk më pëlqenë dhe nuk është shumë i gatë shumë më përbabu. Apo kuptanë? Sa unë e kumë pas një debat pak si të shkurtë dhe nuk dësha me kuptu dhe është me Lerandë, qka ki, qka shtu të shqetsu të ju kalëzhe, e për të qata që për e thu një fjallë si me këngës e, kalëzhe që ku për dhe me dalë me qata, a i dit ta kuptaj bile, nëse e ki për loj, okej, a bëdim, po ti asë për thu që e kam për loj, asë për thu që asë për maja për argumentin shtu të aman, shtu që e shë lojtarë, për nuk më pëlqen loja ti. Nuk menoj që e ka lojë një mirë. Amo, ka njësë me ka në lojtarë. Edhe kjo është lojtare. Kjo është lojtare. Kjo është lojtare. Kjo është lojtare. Kjo është lojtare interesant. Sa e mirë është. Sa mirë që të flokë për të binë. Edhe ti e lojtarë. Dhe? Edhe ti e lojtarë. Po... Po beroj, beroj, e, në barë, po beroj gjurë, më s'ma muzë në konë. Po që i halë, më kapa për gjenë. Në barë, jam rakë të me të rrë ty. Se di se karakteret të tuna, për shambull, janë që jemi pak ma trujton, pak ma pëqeta, edhe nuk jemi qafë shumë, në shta dhe më përfshi, se dikush s'ka dhe nerva, edhe më përfshi shumë me tjerë. Por, që e ka njerë dohet, për lirë dohet. A më do të me ditë, më do që do të me ditë një farë. Si atë forë që di në balancë me pas, kur i letarë i mirë bënsh, kurse e ki një farloj, jo kurse mujnë tjertë me ta ledzullojnë. Se ti njerë më dushë më konë pak i qelë, tani dushë apet me tërhik vitën, besoj... Po po, nuk dushë më konë në stop i mërzet, shumë, kuptanë se... Tani apet mu qelë, pam, me thonë e menimin tanë, amo prapë se prapë respektit, dhe mune thamë gjithmonë, sikur në futbolë, arë jam konë profesionist, unë e di që edhe kundështarë, kur i kam, unë e kam e gjelë me hupë. Ama në fund të lojës ku më hupë 7-0, ja jep dorën, se që kjo në të respekti, atë që të në shë, na kena gara, kena diçka, ama mas pore vlerat e tua, parimet e tua, disiplinën, zban me hupë, respektin. A këtan, e që to po mungon ka njëra të do pa tjetër është qmimi, pa tjetër me fitu finale, edhe mi hupë vlerat jashtë a i ki, përsham, të kanë rritë për ndërejt në shtatë, se cili është ndrysh, ama one, qaj njëri që jam jashtë, pashtan për jetëshëm, në hinë ujë, asë tri ofës më në format të tjilë, së më në mëndjetu,
të dëshmukon vetë ditja, që të une, edhe që të përshato këmë mordë, une mi e tregu shqiptarijës, ku shë jam, si jam kërkushin. Ok, ti dëshme bolloj, po ma shumë dëshmukon vetë vetja. Vetë vetja, ti me vetë vetën me bolloj. Palome, ti sa dëshmë bën loj këto, ti 90% je vetë, shtë, e kalëzën karakterin tanë. Nuk më nëshme më shëjif, sa dëshmë të ujo, në përdoj, unë jam kështo, unë jam kështo, unë jam kështo. Dhe me thonë edhe ajo pjesa lojës është edhe vetja jote, përden, ajo shpërthen dikur, kalëzo është e që qëfarë je, ose qëka më nëshme jopë. Që që farë më dikë që qëmë për bisit, shko t'i Odri, si të të ranë, shkoj t'i këshyri t'i shatë, sa më dikë. Odri, që e ardë, ardë.